Presidenti Francës Emmanuel Macron pritet të avizitoj Shqiprinë së shpejti, ishte krej ministre Edi Rama që dha lajmin pas një takimi me kreun e Elizes në ditën e dytë samitit të Natos në Lituani. A i në rritet sociale se Macron po përgatitet për vizitën në Shqipëri, por pa dhënë mëtej detaje për datën e cila mbetet për tupar bashk me agendën e presidentit francez. Emmanuel Macron ishte në Tiran dhjetorin e kaluar në kuadrë të samitit të bashkimit e Europian me vendet e Balkanit përëndimor, por nuk ka qëndrua ras njëherë për vizit zyrtare. Kërë Ministre pati një takim dhe me presidentin e Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, ku si gjëbën me dje, diskutuan për situatën në rajonë, veçanërrisht ajo në veriun e Kosovës. Në ditën e partë të samitit, kreu i qeverisë shqiptare në një bashkëbisedim kërkoj nga NATO angazhim më të fort për këfor për situatën në verit Kosovës, ku thot se rezikon të kthet në një vatër zjarri. Kreministri Ramas buloj për mes fotografive se gjatë samitit të NATO-s, bisedoj me sekretarin Amerikan të shtetit e Anthony Blinken, kreministrin dhe ministrin e jashtëm grek dhe lider të tjerë të vendeve aleate. Më jo formal, Rama pozoj me Kryeministren italiane Gjorgja Meloni, ku të dy duken të busqeshur.